Emrin pastaj Lobby Home. Nuk ne nuk ta dhamë. Rogerti Lobby Home. Atë se çfarë duhet bësh Lobby Home? Jo pra, tha më vonë dy emrin dhe e madh Lobby Home. Sa mirë mezi po presim neve Lobby Home. Edhe ne Lobby Home. Pak të sfidë interesante me qenë pak Lobby Home. Do jemi shumë të gëzuar ne si Lobby Home. Ti more në ilaç për sëmundje Lobby Home. Po. Lobby Home. Lobby Home. Si thotë, ja mund të rri Rogerti pa ofenduar me qenë se të thotë fund fjalisë Lobby Home? Ata e jo, thirrën atje, më duket se e humbi sfidën Lobby Home. Mund të ofendoj edhe të bëj, ta bëj më funny, pak të në qeshëm dhe ne i çik Lobby Home. Më duket se e humbi sfidën Lobby Home. Edhe unë dakord jam Lobby Home. O Gimbo, I love you, Lobby Home. Publik i dashur, ju duam shumë Lobby Home. E mira është që mos më prish sfidën të shmangim debatet Lobby Home. Sepse nga argumentat e forta dhe nga të bërtiturat mund të arrijmë të themi Lobby Home. Ishim mirë ashtu siç ishim Lobby Home.